E filova këtë karrierë vite më parë. Takimi im i parë me industrinë e trajnimeve ishte në një trajnim në Zvicër. Edhe në atë moment unë i kisha i urreja trajnimit, i kisha i nat. Çka kishte shkolla biznesi, çka kishte shkolla, kështu që duhet të mësoje libra, një urreja. I urreja për vetë faktin se qëllimi im ishte që unë të bëhesha një njeri i pasur, një njeri i suksesshëm, një njeri që të xhironte shumë qarkullim monetar në vit dhe pse jo, të kisha atë lirinë financiare. Edhe të isha dikush në jetë. Mi po shikoja që gjithë personat që ishin të tillë në ato momente, s'kishte asnjëni shkollë. Edhe thosha, ky është biznesmen shumë i suksesshëm, ka 100 veta punëtor, qarkullon mbi 5 milion euro, s'ka si klasë shkollë. Ç'm duhet më shkolla. Duke me këto mendime në mendje, unë e kisha staku mendjen që trajnimet janë të këqija dhe unë nuk dua. Pastaj thash, kurioziteti, ja ta provoj mirë. Ta provoj mirë edhe ç'a ndodhi, ika atje, mirë po, e ke pasur trajnimet edhe kështu ën, të vjen një gjumë, tull gjumit. Shkolla atje, shoha të thallën, oh, zot, më kujtu shkolla, shkolla tmerr. Unë e kam tmerr shkollën, e kam pas i nat. Atë ç'a bëj? Rria aty në cep fare, aty. E ta kisha dalje në afër, që po më zuni gjumi, pa pap t'i këtë direkte dhe që aji trajneri mos më shifte, se do më vete pasaj e shinjese, do më talde. Shkoj të kjo trajnim dhe ishte në Austri, digut e viti 2015 apo 2016, nuk më zgaboj. Edhe kur shkoj atje, 5 minutat e para, ndodhi komplet e kundërta. Unë e kam shijuar pa fundat të trajnim. A ishte një trajnim ku a i trajneri nuk ishte trajneri biznesi, pa ishte komedian, në shkriu të qesh. Kishte një karizm, kishte një motivim të jashtëzakonshëm. Unë aty kuptova që shiko, më shumë ti mëson, më shumë ti fiton, duhet të kesh kurikulën e duhur, trajnimin e duhur, por edhe individin e duhur, personin e duhur, se sot për content ka pa fund. Edhe ajo që më ndodhi ato dy ditë ishte një goditje shumë e madhe në tru, sepse thash, hej shiko, ky ishte ai trajnimi që unë doja. Ky ishte ai lloj trajneri që mua më bën punë dhe ai lloj personi i cili ka karizmën, ka atë ndjenjen e gjithë përfshirjes edhe targetimit dhe patjetër që mesazhi ishte shumë i fortë, por ishte i fshehur me nota humori. Aty mora vendimin, hapa kompaninë time të reklamave, edhe gjëja parë që bëra është që mora përfaqësinë e një televizioni kombëtar, shqiptar, dhe fillova të shisja reklamat e ati. Gjëja parë kuptohet, nuk e lash me atë, pra nuk në dy ditë trajnim është e pa mundur që ty të ndodhin gjëra të mëdha. Po, një këshu breakthrough në mëndje, po, pa tjetër. Por çudia nuk vjen me dy ditë. Bërë ti dy ditë trajnim, tashi fillosh për the. Mua më dha një indicie dhe më dha një shkollë më vete. Edhe aty kuptova se problemi që unë kisha në atë moment ishte që nuk dija çfarë nuk dija. Është një gjendje që ti thua unë jam rregull, unë më rahat, është okay. Edhe problemi që unë kisha me këtë nuk dija çfarë nuk dija ishte që ky trajneri më zgjidhi dhe ç'a ndodhi? Hapa këtë kompaninë e reklamave, që shisja marketing dhe ndërkohë vazhdoja studimet edhe vazhdoja shkollën për shitje me këtë trajnerin, edhe si tip, po themi kurrikule i gjatë, bashkë me coaching, bashkë me pyetje përgjigje, sepse jo të gjitha kuptohen, sidomos herën e parë. Që s'merr vesh asgjë. Ti vetëm ti je kënaqesh nga interpretimi i trajnerit edhe kaq, po për ta marrë vesh, asgjë s'merr vesh. Asgjë. Mbasi hapa kompaninë e marketingut edhe fillom të shisim bashkë me një shokun tim reklama, pash aty që ishte një shërbim 2500 euro paguanin bizneset për 30 sekonda. Aty vura durë në kokë. A është një kjo gjë mundur? A ndodhë kjo? Pash pasaj duke hecër më tej, hecër më tej, hecër më tej, pash i paguanin njerëzit nga bizneset nga 8000 euro, nga 100000 euro. Reklama, buxhete, marketingu, të cilat ishin shumë të knaqur. E thoshin, të lutem na, meri lekët e mia, aman, vetëm ma bëj reklamën. Aty kuptova se çfarë do të thënë fuqia e marketingut dhe çfarë kupton fuqia e biznesit. Më një herë pastaj mbas eksperiencës së tillë, shita u mora me shitjen e disa filmave dhe tani jam këtu mes jush dhe ajo për të cilën unë jam i projektuar është që ndihmoj bizneset në lidhje me implementimin e gjërave.
në implementimin e njohurive. Unë nuk mund t'i shërbej të gjithë botës, nuk jam për gjithë. Bile, madje, si pas kurikulës që unë kam, edhe si pas trajnimit që unë kam, gjëja pare që bëj unë është që, tem, ajde flasim njerë që a mund bëjmë bashkë, që a pune bënë, që a problemi ke, dhe nuk e dija jam unë i zoti që ta bëj këtë punë. Nuk jam unë i zoti, ti mund t'kesh parat, mund t'kesh dëshiren, bërë, nuk e dija unë mund të ta bëj dot këtë punë, mund të ta zgjidh dot. Dhe gjëja parë që bëjmë është që ulemi, diskutojmë biznesin dhe themi që këtë lloj problemi mund të ta mbulojë apo nuk mund të ta mbulojë, sepse nuk jash që ti dish gjitha, ti bësh gjitha edhe thosh ej shiko se unë kam trajnime, se unë bëj trajnime për gjithë secili, për çfarë lloj biznesi, çfarë dush ti ja këtu. No. Unë kam një program i cili ka të bëjë me një kurikul të specifikuar, të specializuar vetëm për shitje, dhe këta e kam pas bërë më përpara me trajnimet, po kuptova që në trajnime nuk kishte më efekt, sepse një problemi i trajnimeve ishte që unë trajnoja për shumë agjente shitjes ose shitësat ose ata që ishin shërbimi klientit, mirë po nuk ndoshta asnjë ndryshim kompani. Pse? Sepse ishte kultura gabim. Ishte kultura e biznesit që nuk ofronte një mundësi zhvillimi për shitje, nuk ofronte një mundësi zhvillimi që këto agjentë të mirë që i ke, këto talente që i ke, këto yje që i ke, këto ti rrisësh në detyrë dhe ti ngresh, ti promovosh, ti japësh bonus dhe ti jesh i lumtur që japësh bonus. Duke parë këtë gjë në realitetin shqiptar edhe në realitetin e botës, jo vetëm shqiptar, atëherë kuptova që shiko unë nuk mund të shërbej të gjithë botës. Fakti që ti ke lek nuk është një dëshirë që neve të dy, nuk është një fakt që ne të dy të bëjmë biznes bashkë. Se bëjmë dot bashkë. Duhet të kalojmë disa, duhet të bëjmë një fazë që është ajo pjesa e evidentimit të problemeve, duhet të kalojmë disa kurrikula bashkë, duhet të kalojmë disa një takim kokë më kokë me problemet e biznesit tënë, dhe pasaj shikojmë nëse mund dhe të të ndihmoj apo jo. Pse? Sepse gjithë profili im është tek specializimi, qëllimi im është tek fokusi. Unë nuk mund të bëj dot vetëm trajnime ose vetëm gjëra. Unë duhet të shikoj rezultatet e tua. Unë jam në kërkim të bizneseve apo personave të cilët duan të prodhojnë rezultate. Dhe rezultatet prodhojnë me mikrokomitmen, ne që mikrokomitmen që janë këto angazhimet vogla. Edhe kur unë shof angazhimet vogla, atëherë veproj. Kur nuk ka angazhimet vogla, atëherë them vjen keq. Më mirë më për i shërbej një tjetëri i cili do të përfitoj rezultate. Konsulenti biznesit është ai lloj personi i cili e shikon biznesin nga jashtë, e shikon biznesin e palidhur emocionalisht, pra nuk është se e, do bëjmë bashkë biznes edhe mua do më përmirësohet jeta, apo bonusin që do fitoj nga shitja, unë do bëj diçka, no. Është diçka që unë nuk jam i lidhur, pa tjetër që jam i lidhur me biznesin, sepse jam të regoj shumë kujdes për biznesin dhe gjithmonë jap më shumë se shtakon biznesi. Por unë nuk jam i lidhur emocionalisht me të. Nuk jam i lidhur emocionalisht e produkti jo, që i shiko, këj produkti im bën ky, apo nuk bën. Jo, unë kam vetëm për një gjë qëllim, që pasi neve të evidentojmë mirë nëse unë programi im të bën punë, edhe kur thotë programi im nuk është 2 ditë program, është minimumi 3 muaj, sepse gjëja që neve bëjmë është që ti duhet të ndryshosh diçka, duhet të ndryshosh mënyrën se si bën biznes, duhet të ndryshosh kulturën e biznesit. Dhe në këtë lloj momenti që neve po flasim është që pikë së pari ulemi, takohemi, shkruajmë të gjitha problemet që ti ke, shohim mundësi për zgjidhje dhe pastaj fillojmë punën. Pasi fillojmë punën, neve vendosim disa që quhet piketa ose milestone dhe një nga një shohim shkallët e karrierës tënde dhe ti do ta ndjesh vetë ndryshimin dhe pastaj do të punosh më tepër ti me veten tënde dhe unë si ai business coach, por që jam në nivelin e, domethënë, edhe të konsulentit patjetër, por edhe të nivelit që shiko, do ta gjesh vetë zgjidhjen. Në unë nëpërmjet pyetjeve që do të bëj, do ta gjesh vetë zgjidhjen. Pse? Sepse gjithë qëllimi im është që ti të vihesh në pozita pune. Të vihesh në pozita pune dhe të bësh të prodhosh rezultat. Ok? Kjo është ajo për cilën unë jam tani në këto momente dhe gjithë misioni im është që unë të ndikoj tek njerëzit, tek
pronar të biznesit, të themelusit të biznesit, tek mënyra se si bëjnë biznes. Ka disa mënyra shumë të thjeshta që ne mund të punojmë bashk, disa teknika shumë të thjeshta që ne mund të punojmë bashk, dhe ti mund të fitosh shumë më tepër, edhe të ulesh kohën. E di cili është problemi që gjithë biznesmenët kanë? E jërë mirë thënë, shiko, të lutem, më hish nga puna. Pse? Sepse dua të blej lirin time. Nuk kam kohë për familje, nuk kam kohë për fëmijët, nuk kam kohë për vete, nuk kam kohë për pasionet e mia. Jam gjatë gjithë kohës i mbytur në punë dhe jam në një telash të madh, sepse nuk dua më shumë shiti, por dua që të krijoj njerëz si puna ime. Dua të krijoj një lider, dua të krijoj një sistem që njerëzit të punojnë vetë dhe unë mos të jemi vetëm person që kërkon llogarin biznesin tim. Por të jetë vetë biznesi, njerëzit që të jenë të ndërgjeshëm apo sistemi, struktura, kontroli me njëri tjetrin në mënyrë që të prodhojë sukses për klientët. Kështu që në këtë lloj forme unë shërbej me klientët e mi dhe me programet e mia të biznesit. Kam disa programe, nuk dua të të rreshtoj 44 llojet e programeve, sepse do ishte shumë çmenduri kjo, por ajo që të bëj është të ftoj, nëse je interesuar për të lëvizur diçka tek biznesi jot, nëse ke problem me biznesin tënd, atëherë unë të ftoj që të shkruash në numrin e telefonit më poshtë. Neve mund të lëmë një telefonat 15 minuta bashk në kohën që ti do edhe në kohën patjetër që unë jam i lirë dhe si të thuash këtu mund të flasim a ja vlen apo jo bashkëpunimi jot. Gjithë qëllimi është që nëse ti s'ke kohë të gjesh 15 minuta nga jeta jote, këtu ka një diferencë madhe ndërmjet i interesuar edhe jam i angazhuar. Nëse nuk i angazhuar, nuk do marrësh mikrokomitment që i themi neve dhe kjo nuk do të ndikoj ty as mua që ne të dy bëjmë biznes apo ti të ndryshosh. Nëse ti nuk e ke këtë angazhim, atëre vjen keq për ty, gjynaf, do kështë bosh në punë. Në qëpëse me ndonë që ja vlen, ky takim me mua, gjej 15 minuta kohë edhe lër një takim me mua. Mbase mund të mos të bëj punën unë, se mbase s'të pëlqej unë si tip, si natyrë, si prerje, fytyra, nuk e di, apo si përgatitje. Ka problem, gjej një tjetër. E rëndësishme është që kërko një konsulent biznesi, kërko një business coach i cili të merret me biznesin tënd, që ta shofi nga jashtë dhe ta gjykojë nga jashtë. Ti nuk e bën dot gjykimin e biznesit vet, sepse ti je i lidhur emocionalisht me të, ti e ke krijuar me duart e tua dhe nuk e bën dot. Është ajo shpreha në anglisht që në oborrin tënd ti nuk e ujit dot lulet. Pse? Se je brenda, nuk e ujit dot. Ti e ke shkel barin, nuk e ujit dot. Duhet të jesh jashtë edhe ta ujisësh. Në këtë lloj forme funksionon dhe biznesi. Si funksionon? Funksionon fare thjesht. Lër vetëm një, shkruaj vetëm një mesazh në WhatsApp. Neve nuk jemi në shërbim taksi ose në, siç e them unë, në shërbim zjarfikës. Ej, merr në telefon, urgjent direkte. No. Sepse mënyra e biznesit tonë është që neve nuk arrim dot që të përballojmë dot fluksit e klientëve që të flasim 24 orë me klientët. Kemi zgjedhur vetëm një lloj komunikimi për momentin me klientët dhe ai është komunikimi me WhatsApp, shkruaj në WhatsApp ose në Instagram, Facebook, ku duash, po vetëm shkruaj dhe neve duke shkruar ti do të japim disa pyetje të vogla që të kuptojmë a je interesuar apo je i angazhuar për ta zgjidhur problemin tënd dhe pastaj mund të lëmë një takim bashkë, edhe mund të flasim në telefon, edhe mund të kuptojmë më tepër problemin. Nuk mund t'ju përgjigjemi dot në telefon, sepse formati jon është i tillë që nuk pranon telefonata. Nuk pranon telefonata, sepse jemi shumë të ngarkuar me punën dhe nuk kemi kohë që të bëjmë call center apo... është industrinë vete, dhe më thënë, në industrinë e pizza taksis, pizzas apo të taksive, po, telefonata. Kurse në këtë industrinë tonë nuk ka punë urgjente. Në këtë industri, pavarësisht se duhet urgjente sepse biznesi jot mund të ketë probleme serioze, ka probleme serioze dhe mund të rikuperohet dhe çdo ditë është humbje, por 24 orë pret. Kështu që neve sigurojmë që brenda 24 orëve neve të kthejmë përgjigje. Dhe jemi shumë të lumtur dhe të mirëpresim që edhe nëse nuk bëjmë biznes bashk, s'ka problem fare, ti morë disa piketat disa gjëra thelbësore, të cilat mund t'i përmirësosh vetë ose mund t'i përmirësosh me dikë tjetër, por e rëndësishme është që
Tani, në këto momente që je duke dëgjuar këtë video dhe je duke bërë këtë lloj biznesi që po bën, ka shumë mundësi aty jashtë që ti mund të implementosh, edhe ti nuk po implementon edhe po rrapatesh vetë. Okej? Kështu që të prest, më shkruash në mesazh dhe pastaj neve do komunikojmë bashkë. Deri atëherë, mirupafshim.